Këtë të qeshur në salën e kuvendit, kryeparlamentari Glau Konjufca ja shkaktoi vetes e të tjerve, kur ironizoi me kolegët e tij që nuk ishin prezent në sallë. Aty duaj votuar rekomandimet e Komisionit për mbikëqyrjen e financave publike lidhur me raportin e auditimit të performancës, efektiviteti i ndërlidhjes së arsimit dhe aftësimit profesional me nevojat e tregut të punës. Siç duket pas ka qenë një seancë tjetër në byfet, shpesh. E sa i përket kësaj pike, deputetët kërkuan që për arsimin profesional të rritet buxheti. Qeveria të rrisë buxhetin e dedikuar për arsim dhe aftësim profesional, të krijohet bazë ligjore për diversifikimin e mënyrës së financimit të shkollave profesionale, për të krijuar mundësi për investime edhe nga sektori privat. Derisa nga shkollat profesionale dhe në përgjithësi nga arsimi i lartë, u kërkua të nxirren kuadro cilësore. Sot shkollat kanë mision të përgatisin gjenerata e breza të rinj me shprehi për të kërkuar informacionin, për të operuar me të, për të analizuar dhe në mënyrë kritike për të aftësuar nxënësit. Identifikimi dhe trajtimi i faktorëve të cilët kanë ndikuar që sistemi ynë arsimor të gjendet në stadin aktual të zhvillimit të tij nuk mund të shihet i ndarë nga dinamikat e ndryshimit të shpejtë dhe në mënyrë të vazhdueshme të tregut të punës, i cili imponon rishikimin e politikave publike në fushën e arsimit të lartë në përgjithësi. Përveç kësaj, në këtë seancë u tha se kualifikimet profesionale nuk janë në përputhje me tregun e punës. Në Kosovë, mosprëputhja ndërmjet kualifikimeve profesionale edhe nevojave të tregut shkon diku rreth 53%. E kjo situatë, sipas ministres së Arsimit Arbërien Agafci, pritet të rregullohet. Janë identifikuar dhe janë vlerësuar profilet, planifikojmë edhe po punojmë në lidhje edhe bashkëpunim edhe me bizneset dhe ndërmarjet në mënyrë që të sigurohemi që arsimi dhe aftësimi profesional i plotëson kërkesat dhe nevojat e tregut të punës. Gjatë kësaj seance, pike pare rendit të ditës ishte votimi i rekomandimit të Komisionit për Administratë Publike, Pushtet Lokal, Media dhe Zhvillim Rajonal për shkarkimin e 5 antarve të Këshillit të Pavarur Mbikëqyrës për Shërbimin Civil të Kosovës. E nga 89 deputetët të pranishëm në seancë, 62 kanë qenë për, 3 kanë qenë kundër, ndërsa 11 kanë abstenuar, duke shkarkuar kështu antarët e Këshillit të Pavarur Mbikëqyrës për Shërbimin Civil të Kosovës.